para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Romeo Veshaj dhe Heidi Baci janë çifti më i përfolur i momentit në showbizin shqiptar. Pas daljes nga shtëpia më e famshme, ata vazhdojnë të krijojnë zhurmë në rrjet. Dy finalistët e shtëpisë më të famshme në Shqipëri janë parë në koncertin madhështor të Alban Skënderajt, më të dashuruar se kurr. Ata dolën në publik dhe shuan korreshtjet për një krisje të mundshme. Pas koncertit në Air Albania, dyshja vazhdoi në klub ku Romeo së bashku me këngëtarin Elgin Dota performuan. Romeo normalisht u shoqërua nga partnerja e tij Heidi Baci, ndërsa një moment tek sa po këndonte në skenë, ai ka drejtuar gishtin të dashur së tij. Më thoni si me qesh, unë, kur po më qanë zemra, veç ka dit me vra, e ku mreti, me sy më pa. Ishin disa nga reshtat e këngës që po performonte Romeo, të eksa i drejtoj gishtin Heidit. Kjo e fundit. Mjaft e gëzuar ka postuar video në aktore duke kënduar, ndërsa krahas saj ka shkruar, qfar zemre Romeo Veshaj. Lidhja mes tyre po shkon për mrekulli dhe këtë në faktojnë publikimet që ata bëjnë për njëri tjetrin në rrjetet sociale.